Nga lideri e Estradës Sonë që sjellin vetëm më të mirët në vjen albumi Kënga Popullore me potpuri të kënduara nga Zeça dhe Ylka, Elkos Group, Eurolindi, ETC dhe ETV. Group, Eurolindi, ETC dhe ETV. Këngë që ndoshta nuk i keni dëgjuar tash sa kohë do t'ju vinë nga Zeç e Ylka Kuqi, e këtë dini kush ju mundson, vetëm ata që sjellin tek ju më të mirët. Elkos Group, Eurolindi, ETC dhe ETV.